Një ngjarje tragjike ndodhi sot në fshatin Dushnik të Beratit, ku humbën jetën tre pjesëtarë të një familje. Kamber Hoxha, 75 vjeç, së bashku me djalin e tij, Naimin, 46 vjeçar, si dhe nipin Gentian Golashi, 45 vjeç, u asfiksuan ndërsa ishin duke pastruar pusin në oborrin e shtëpisë. Familjarët i thanë policisë se i pari që hyri në pusë ishte i moshuari, por ai është përballur me një xhep gazi duke mbetur i asfiksuar. Në ndihmë të tij shkuan menjëherë djali dhe nipi, por edhe ata fatkeqësisht u bllokuan brenda. U desh ndërhyrje e forcave zjarfikse dhe policisë për të nxjerrë trupat e pajet nga pusi. Patën vështirësi ekipet e zjarfikse dhe policisë për të nxjerrë nga pusi dhe për të respektuar si njerëz. Në momentin që ne bëm gjitha përpjekjet për të çuar në spital dhe për të rikthyer në jetë, ishte e pamundur për arsye se të tre arritën në spital në gjendje që humbur jetën. Sipas policisë, i moshuari kishte hyrë në pus për të bërë pastrimin e tij. Dhe gjatë punës ka provokuar rrjedhjen e gazit, çka i mori jetën atij, djalit dhe nipit.